103 pjesëmarrës nga 30 vende dhe 45 punë të reja në 25 hapësira të Prishtinës po e karakterizojnë bienalen më të madhe të artit dhe arkitekturës Manifesta 14 Prishtina, që mbahet për herë të parë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Prej 103 pjesëmarrësve, 39% prej tyre janë artistë nga Kosova, gjë që nuk ka ndodhur më herët në historinë e manifestës, ndërsa pjesa tjetër janë artistë me renome botërore. Ky edicion na bën të rimendojmë sërish se çfarë dallimi mund të bëjë Bienalja dhe kush jemi ne. Në Prishtinë kemi punuar në zhvillimin e një ndryshimi radikal në politikat e Bienales, një prej zgjidhjeve më të qëndrueshme, më të rëndësishme për të rritur kapacitetin kreativ, siç është për shembull fushëveprimi mediatik, për kryer hapësirë për artistët, platformat e inovacionit, rivitalizimi e hartave të hershme dhe rikthimi i hapësirave publike tek qytetarët. Në një botë në të cilën shkëmbehen ide të lirshëm, në një bienale për plot me tregime, mungesa e liberalizimit të vizave do të thotë se komunitetet kulturore dhe artistike të Kosovës përballen me pengesat më themelore, të cilat kufizojnë kapacitetin e tyre për të zhvilluar dhe mbajtur dialog konstruktiv me pjesën tjetër të Evropës dhe botës. Ka rini e komunitet, ka energji e pozitivitet. Në të njëjtën kohë ka edhe paradokse. Banor të Kosovës, e cila e organizon manifestën, nuk mund të udhtojnë pa viza në për Evropë. Manifesta është edhe lobimi ynë politik për të ecur pa u diskriminuar në rrugën tonë integruese evropiane. Manifesta është edhe kërkesa jonë legjitime për trajtim të barabartë me popujt e tjerë në rajon dhe në Europë. Është dëshmia më e prekshme se Prishtina jonë me numrin 14 nuk është se dallon fort nga Marseille juaj me numër 13 e as nga Barcelona me numër 15. Prandaj vizat e Bashkimit Evropian dhe qytetarëve të Kosovës ka kohë që kanë humbur kuptimin, nëse ndonjëherë kanë patur kuptim. Manifesta është edhe ekonomi përmes turizmit kulturor, është edhe rrjedhim artistik ndërkombëtar, reputacion për shtetin, komunikim me botën. Për 100 ditë sa zgjat manifesta bienale, hapësirat publike të përzgjedhura për këtë edicion janë të hapura për publikun dhe u mundson vizitorëve të ndërveprojnë me historitë e vendeve ku shfaqen këto ndërhyrje artistike në hapësira publike, që fokusohen në krijimin e modeleve alternative në art, zhvillim urban, kulturë bashkohore, edukim, teori, hulumtim dhe ndërmjetësim. Ngjarje këto që do të mbahen nga 22 korrik deri më 30 tetor të këtij viti. Prishtina këto 100 ditët e radhës, prej sot faktikisht e tutje, do t'jetë në qendër të vëmendjes botërore të artit, e arkitekturës e kulturës, pra do të kemi shkrime të shumta, prej gazetarëve të shumë, prej vendeve të ndryshme, pra prej krejt botës, reportazhe të ndryshme ku në aspektin e marketingut, kjo është me 10 miliona vlerë e cila i jepet ose e fiton kryeqyteti si rezultati që është një koqir i këtij eventi si manifesta. 4 shtylla qendrore të programit të Manifesta 14 në Prishtinë janë qendra për praktikë rrëfyese e vendosur në mjediset e ish bibliotekës Hifzi Sulejmani, Grand Hotel Prishtina me një ekspozitë tematike në 7 kate, ish hapësira industriale e fabrikës së tullave dhe shtigjet që të drejtojnë në 25 hapësirat mes ndërhyrjeve artistike dhe urbane në të gjithë qytetin e Prishtinës. Ky objekt që po shohim këtu në qendër të Prishtinës, në shikim të parë duket si një mbindërtim, por në fakt brenda vetës ka një histori dhe ka një ide e për të cilën do të na tregojë vetë artisti Alban Muja. Është ai i cili është pjesë e manifestës dhe sigurisht që do të na tregojë se çfarë në fakt ka qenë ideja e këtij projekti, Alban. Atëherë është një ide që është sill në brenda me viteve të funit dhe ka filluar para disa vite si ide me u trajtu, me u bërë një ulëmtim, por kam filluar me punu, po me konceptu
tek masi unë shpërngujt për Prishtinë dhe tash përkohësisht kur kam jetu, kur më zhvendos me këtu në vend tjetër, kam filluar me pa pak a shumë Prishtinë ndryshe dhe ne ka do që lëvizim nëpër qytet, nëse e ngrisim pak kokën lart të shohim këto mbi ndërtimet, të cilat janë pjesë përbërëse jona, pjesë që është e zhvillimit natyrshëm të qytetit, cila ka ndodhur pas lufte dhe cilat ka vazhdu me punu e me urrit në për pjesë ndryshme të qytetit dhe vazhdojnë ende sot. Pra kjo që po shohim sot është vetëm një mbi ndërtim tjetër i ri në qendër të qytetit, si i ndërtuar në mbi ndërtesë që ka besoj histori dhe cila e mbledh pak a shumë këtë memorien tonë kolektive për një objekt të një periudhë që si takojmë. Koncepti i edicionit të Manifesta 14 Prishtina është ka rëndësi se çfarë botësh bota botëron, si të tregojmë historinë ndryshe, që një herit merr përsipër sfidën e ulëmtimit dhe gjenerimit të praktikave dhe mënyrave të reja të tregimit kolektiv. Përveç që ka me përfitu në aspektin ekonomik për shkak të turizmit dhe për shkak të vizitorëve, nëpërmjet manifestës ne i kemi edhe disa projekte afatgjata që kanë me mbetë në Prishtinë. Njëra prej tyre është ish biblioteka Hivzi Sulejmani, e cila ka me mbetë dhe ka me qenë qendër për kulturë, për IT ndoshta, edhe për ato që quhet hulumtim në narracione. Ka me qenë një institucion kulturor i cili ka me na mbetë neve. Po ashtu Tulltoria, e cila veç ka nisë edhe është pastru, thuja krejt, ka me mbet si hub ose si hapsin për kulturë, për IT, për e-sports, etj. Po ashtu edhe koridori i Gjelbër i cili është i bashkëfinancuar me Suedez, me ambasadën suedeze, pritet që ka me mbet ashtu qysh është nisë, ka me qenë hapsin ku qytetarët mundën me lëviz, prej një pike në pikën tjetër dhe ka me qenë pjesë e gjelbërume. Motoja e kësaj bienale është me i rikthy hapësirat publike dhe qysh në këto hapësira mundet më zhvillu art, mundet më zhvillu kulturë, mundet më zhvillu ekspozita, videoinstalacione, performanca, për të njëjtën kohë, me ngrit edhe këtë vidijen, edhe me pru të bota, për shkak që na vetëm në 3 ditë e parë të bienales do të kemi 250 gazetarë për mediave më të mëdha në botë, edhe Prishtina ka me qenë në titujt e mediave më të mëdha në botë. Manifesta është zhvilluar në një platformë udhtimi që përqendrohet në dialogun midis artit dhe shoqërisë në Evropë. Stimulimi i bisedimeve ndërmjet kulturave të ndryshme ka qenë thelbësor për të gjitha edicionet e manifestës. Edhe Manifesta 14 Prishtina përpiqet të zhvillojë dhe mbështes diskutimet kulturore dhe debatet sociale për të hapur pjesën tjetër të Evropës dhe botës ndaj Kosovës në mënyrë që bota të ketë mundësinë të shohë gjithçka që Kosova ka për të ofruar. Hi to all the audience of RTK, I'm Maria Grazia Cucinotta. Tanti baci. Hey, this is Billy Baldwin. Hello, RTK. Emra të njohur të kinematografisë botërore që jemi mësuar t'i shohim në tapetin e kuq nëpër festivalin ndërkombëtare, tashmë kanë ardhur edhe në Kosovë. Është filmi Unë dhe Miloševiqi me skenar dhe regjin nga Arben Kastrati, që ka bërë bashk aktor të njohur botror, e të cilët njëherët promovojnë imazhin e shtetit të Kosovës. Well, I was in love with the story. I was in love with the script and the journey that this lead character goes on, and I wanted to be a part of it. I've worked all over the world. I mean, the Isle of Man, the Philippines, Kyoto, Canada, all over the United States, Mallorca, Jamaica. I've never been to the Balkans. And somebody told me that Balkan means honey and blood. Is that right? Honey and blood. Is that what Balkan means?
It's perfect. It's perfect because it really captures a lot of the history of the people here and the love and passion they have for one another and the conflict they have all at the same time, you know. And So I never worked here before, never been to this region of the world, love traveling, and was very excited to finally come here. I always say there's places that I want to go that I've never been to, South Africa, to Jerusalem, to Dubai, and I'm like, don't pay to go, because eventually you're going to get a film there and you're going to wind up there for a month making a film and you'll finally get to see it. So, and now that you are here, your impressions? well, it's a wonderful city, amazing people. The crews have been excellent and super talented, wonderful creatively. And I love the energy on the streets. I love the people too. The food has been fantastic, and I love the vibrancy of the city. I love seeing all of the new construction. Everywhere I was driving, there were new buildings going up everywhere. So more better than you have heard about Kosovo? No, but it's just I got to experience it firsthand. I got to see it. I got to touch it, you know. And it's nice to see that, you know, sometimes people can get into that type of conflict and they struggle to recover, and that doesn't seem like that's the case here. It seems like people, the quality of life here is quite excellent, and there's a real passion and vibrancy just on the streets here with the people. So does this mean that you will come back here again, maybe in another movie, in another project? Most definitely, most definitely. I have a project I'm doing in Macedonia. I'm going back on the series I'm doing in Belgrade, and Arben and I have 2 other projects that we're developing that we'll definitely be shooting here. In Pristina, I don't know, but probably Pristina or somewhere in Kosovo. And what about the cinematography of Kosovo? Have you heard before? About what? First time about cinematography here in Kosovo? Filmmaking? I didn't know really much about it. I mean, it doesn't have, you know, an international reputation like they do in India, or like they do in London, or they do in Los Angeles. But I'm looking forward to come back. I mean, I'm assuming the only other opportunities I'll get in Pristina will be through Arben, but if anybody else is looking and you're hiring, I'm your guy. No, I'm kidding. Okay, so thank you very much for this interview, and hope that everything will be okay and you will enjoy here. Yeah, thank you. I'm enjoying it. Thank you. Thank you. Okay, pleasure. Skenari I filmit është vlerësuar nga figura madhore të kinematografisë botërore, duke shpalosur se kjo vepër arti që krijoi regjisori Arben Kastrati është ajo që I ka bërë bashk artistët. Aktori William Baldwin luan rolin e një ish kryeprokurori të Hagës, përderisa aktoria Maria Grazia Kuçinota në këtë film bën një profil psikologjik të personazhit që William përpiqet të ngrejë akuza. Dhe ky personazh bëhet figurë heroike bazuar në takimin e tij me Miloševićin, hero ky që konsiderohet të jetë sa tragjik, aq edhe komik. Maria Grazia Kuçinota, first of all, thank you very much for the time you share with us, and it's honor for us to have you here. And an honor for me to be here. I'm very, very happy. It's my first time here, and I'm so happy. Happy to see what I'm seeing. Happy to share emotions, to do something in this fantastic country, and it's a gift. When you get an invitation and when you saw and start learning about the screenplay, how do you accept this movie and the invitation they made? First of all, is because of Arben, the director, is very passionate about it. And when I start talking about the script, when he called me the first time and offered me the role, I said, I want you to tell the story through your eyes. I don't want to read the script, because when you read a script, it's just words. There are just words there. But I need to know why you're doing this film and what you want from me. And he convinced me, because he started telling me the story. And the story, as I told you, I grew up in Italy. I'm in Italy, and we are very close.
So, and then he start telling me the story when this happened here, that his daughter was 6 months old, and at one moment his life changed. And but it's nice to see now that everything, is back to normality, and I'm happy to see that too, because that means that when you have the will to rebuild things, to restart, you can do it. And when did you heard about Kosovo for the first time? During the war, or have you heard before? Of course, even before. We are very close, we usually come here on vacation, and and then suddenly you see what happened, and you get scared because we are a family. It's like being in a family. When in 1 hour we can be here, so, and you don't accept things like that. They are unacceptable. I think peace is something that doesn't cost anything and makes everybody happy. So we have to fight for freedom and peace. So Maria, we have seen you in different roles in a movie, and now that you are here, it's a pleasure and honor that you will be a part of this Kosovo movie that will be shown also in different festivals around the world. And I hope to open in Italy too, because actually, as I told you, we are part of this big family, and I'm happy to have the movie opening in Italy too soon. As soon it will be ready, of course. Filmi që I përket zhanrit dram-komedi flet për një periudhë të pas luftës në Kosovë. E tema kryesore ka të bëjë me lindjen e një heroi aksidental. Ky film është një historie humane që prek zemrat e njerëzve, por gjithashtu përmban edhe komedi. Kemi fillu qysh para 3 viteve me xhirimet filmit, mirë po për shkak të pandemisë kemi ndërprer. Fillimisht kemi fillu në Shqipëri me xhiru, me aktorin e madh Gerard Depardieu. Me te kemi përfundu xhirimet, mirë po filloi pandemia dhe u dasht me ndërprer. Tash kemi rifillu në maj me aktorin Sir Tony Robinson, aktorin anglez, shumë të njoftun. Xhirimet me te kemi përfundu dhe tash ka ardhur radha për një yll të madh hollywoodian, është William Baldwin, dhe për një yll tjetër të madh italian, dhe njoftun ndërkombëtarisht, është Maria Grazia Cucinota, si të kanë ardhur këtu për filmime, dhe jemi gjatë fazës të xhirimeve. Çdo projekt filmik kushton shumë. Edhe Kosova si vend I vogël që është, do me thonë çdo artist kërkon një mbështetje të shtetit, të cilin ky film nuk e ka pas. Ne jemi habit me Arbeni bashk, do me thonë se gjithë këta yje jemi të I prunë Kosovë, edhe munde me thonë që vetëm kryetari I komunës së Prishtinës në xhirimet me Sir Tony Robinson, do me thonë ka qenë I gatshëm me ndihmu dhe ka ndihmu në mirë po, do me thonë jo me befasume, po filmi po bëhet, do me thonë me ta o pa filmi po bëhet, edhe shumë kisha pas qef që ky film edhe mja hap dyrë Kosovës edhe kryuzve tjerë, jo veç neve, do me thonë na e kemi nisë me një qëllim, pse po dojmë e bëhet këtë film, mirë po, do me thonë kjo shkon për te dëshirave tona, edhe me gjithë këta yje e rëndësishme është që ne me I lëmë për shtypjet mirë që ata me u rikthy me projekte tjera këtu, do me thonë me I hap dyrt edhe për bashkëpunime tjera, do me thonë që këto definitivisht shteti duhet me qenë krah, se na jemi vend shumë I vogël edhe duhet një shtys mja u dhonë artistëve. Jo me qenë ata selektiv në çka po financojnë edhe çka po përkrojnë. Për krah aktorëve me famë botërore, në këtë film do të luajnë edhe aktorët e njohur Afrim Kasapolli, Gjevdet Doda, Edi Kastrati, Blerta Syla e të tjerë. Fillimisht jam shumë e lumtur që jam pjesë të këtij projekti, pjesë të këtij filmi. Unë jam edhe më e gëzuar për Benin, për Arbenin Kastratin, do me thonë regjisorin e filmit, që po I realizohet ëndra që ky film po merr jetë. Ne kemi bo shumicën e xhirimeve para 3 viteve, ku unë luaj rolin e përkthysës,
Në këtë rast kam qenë përkthysja e aktorit me famë botërore Gérard Depardieu. Kam qenë jashtëzakonisht e lumtur, një përvojë e jashtëzakonshme me qenë në set bashkë me te. Interesante, kam mësu shumë prej tij, është bashkëpunëtor shumë i mirë. Pastaj Covid e bërit vetën dhe ja që u kthyem prapë me xhirimet. Është ndjenjë shumë e mirë, sidomos për një aktore nga Kosova që yjet me famë botërore të vinë në Kosovë dhe ta kesh fatin që t'jesh në set bashkë me ta dhe të xhirosh bashkë me ta. Regjisori i filmit, Arben Kastrati, tregon se si skenari i ka bërë bashkë emrat e njohur të kinematografisë në këtë projekt, edhe pse disa prej tyre nuk kanë pas njohuri për Kosovën, ndërsa tani me ardhjen e tyre bindja ka ndryshuar për të mirë. Si përshkojnë xhirimet e filmit pasi që jeni akoma në proces? Po mirë, shumë mirë kanë shku, deri tash kanë shku për mrekulli, inshallah veç vazhdojnë kështu. Tash na kanë ngel edhe disa aktorë të mëdhenj me ardhur prej Amerike. Edhe me i përfundu, mandej me fillu me montazh, edhe nëse mundemi nga janari vitit arshëm me pas filmin gati. Pra do të ketë edhe aktorë të tjerë që do të vinë nga Amerika, cilët do t'i zbulojmë apo nuk do t'i zbulojmë? Po, edhe mundemi me i zbulu, pse jo. Mendoj është Michael Madsen, një aktor shumë i madh, alter egoja i Quentin Tarantinos, të cilin e keni pa në çdo film tij, John Rhys Davies, një aktor shumë i madh, të cilin unë e kam adhuruar qysh si fëmijë, mandej gjithmonë kom pas ëndër me lujt me te edhe po realizohet ëndra, po duket. Ka edhe aktor ala, edhe një 2-3 emra shumë të mëdhej të kinematografisë që do të vinë. Edhe mirë, po eç. Arben, edhe përkundër përkrahjes jo të durë institucionale, gjithmonë ke vazhdu synimin tënd. Projektet artistike, filmike, gjithmonë kanë shku deri në fund. Sa e vështirë është kjo? Ose është e vështirë që shqipja shpesh më thotë ullu shkryen një libër ose një skenar filmi për vështërsitë e krijimit filmit. Edhe ka me u bë film ala më i mirë se çdo tjetër. Po është shumë e vështirë. Filmi është një produkt shumë i shtrenjtë, mandej ne nuk kemi edhe njerëz profesionistë të fushës me të cilët mundemi me u marrë, për shembull me i ftu edhe me xhiru një film. Është me të vërtetë shumë e vështirë. Me të vërtetë është shumë e vështirë, mirë po po mundohemi me forcat tona, masi shteti s'po na ndihmon, na ndihmojmë shteti. Sigurisht tash më tepër me suksese që besoj që do të ketë edhe ky film edhe në arenën ndërkombëtare. Absolutisht. Po me vetë faktin që këta kanë ardhur këtu, këta kanë besuar në skenar edhe në këtë film. Mandej kemi edhe projekte tjera për cilat po flasim paralelisht. Po këta janë të bëni marketing që vetë shteti i Kosovës edhe vetë institucionet e Kosovës nuk mundën me e bëhe. Vetëm gjatë natën kur shkojmë darkë edhe me i pa mënyrën me ke komunikojnë, si komunikojnë edhe që flasim për Kosovën, me të vërtet nuk ka diplomaci më të madhe, sidomos kulturore. More than one person has said to me, not just Arben, 3 or 4 people have said to me that after the war ended, that Kosovars, numerous times they've said to me, thank God and the United States. I thought that was very touching. Now I say, thank God and Kosovo, because we need you to come save us. Because we are a mess right now, okay? So I plead with you, I implore you, please come back with me to the United States and help us make peace out of all of this craziness that's going on. Thank God and Kosovo. Bazuar në ngjarje të vërteta, ishte kjo shfaqja teatrale e burgu politik në kujtim të shkrimtarit dhe politikanit Adem Demaçi dhe filozofit e aktivistit Ukshin Hoti. Përkatësisht,
për ndjekjes politike të tyre si rrjedhoj e jetës dhe veprës intelektuale. Ciò ma herët më ngjes si në shtëpi. Vjen era kafe. Anash na qesën në kurabi. Si kurabia të nanës. Gardiani është shumë i mirë. Vjen më ngjes. Shfaqja ishte ndarë në 5 rrëfime të ndryshme, të cilat u inskenuan në 3 qeli në Muzeun e Burgut të Prishtinës, ku pjesë e qelis u bën dhe publiku, duke ndjerë dhe përjetuar nga afër pjesë të rrëfimit nga torturat mizore, ushtruar nga regjimi i asaj kohe. Përjetime këto që zgjatën për rreth 1 orë 30 minuta, për të përfunduar pastaj me një skenografi minimaliste në oborin e burgut të idealit, e cila asoconte me burgun e Dubravës dhe masakrën që ndodhej aty në vitin 1999. Kjo si ide ka nisë pej veprës dashuria kuantike e Filanit e Adem Demaqit, një veprimtarit të pashoq edhe një simbolit të lirisë, pavarësisë, shtetit e gjithçka që ka. Tutje edhe pej rrëfime personale edhe prej letërkëmbimit të Ukshin Hodit me motrën e tij Mirveten. Kjo kanë si qasje, si ide e fillimit. Ma tutje në vitin 2020, kur për herë të dytë, për shkak se në 99 është hap një herë burgu, po ka qenë shumë shkurt, për herë dytë është rihap burgu i Prishtinës. Kur i marrë këto, ashtu më ka lidhur një dëshirë e madhe që me transmetu gjithë çato që realisht kena pas në përmana burgut. Edhe këtu ka nisë gjithçka, po bashkangjitja e kaltrimit edhe këtë ekipi tjetër e ka rritë edhe e ka stërmadhu këtë ide edhe këtë formë se çka unë kam dashur të thonë. Në total, na mundu me qitë veç një presje, nuk mundum kurse me qitë pike, asnjëherë me qitë pike, për shkak se rrëfimet e të burgosënve janë shumë të pakta. Ata njerëz, ndoshta nga modestia, nuk tregojnë vujtjet edhe gjithçka që kanë hik. Edhe ato janë shumë, e janë të panumërta. Vetë burgu edhe forma, arkitektura, gjithçka na jep shumë me kuptu kur i na ardh për herë të parë këtu, po tani edhe për herë dytë provat e gjithçka që kena bë, e kena kuptu që vetë ndërtesa e jep të plot, e në plotni ato që na kena dasht me transmetu. Mangësia, se diçka u kam për shkak se na jena tri edhe nuk na arrit asesi me kuptu deri me përjetu atë pjesë, po jena mundu përmes asociacioneve o gjithçka tjetër. Mana përmana ka rrëfime të vërteta të Ukshin Hotit, të Adem Demaqit, të Hyrie Hanës, një prej aktivistëve të jashtëzakonshme edhe aktorë e teatrit kombëtar të Prishtinës, atëherë teatri popullor, edhe Recep Mala, edhe Hyder Hyseni, Flora Brovina, Besnik Restelica, Shaban Shala, gjithë ata njerëz, ata kolos që nuk po du tash me hi se ka aq shumë edhe ka të panumërt. E kena pas të vështirë për shkak se na u kishin dash 200 qelije, na u kishin dash 200 ditë për me ba një shfaqje që e kish plotësu komplet atë gamë të gjantë të burgosënve politik, edhe për me dhënë të plot atë mi thonë markante është pak, pa qka se është fjallë shumë e madhe, të punës që e kanë bërë ata, të veprimtarisë që e kanë bërë ata, e na e në mundu me pak, me 1 orë gjys, me 3 qelinë gjithsej, e 5 rrëfime gjithsej, edhe i na mundu me i kondenzu, me i afru edhe me jep një verzion. Burgu politik, në kujtim të Adem Demaqit dhe Ukshin Hotit, u realizua nga regjisorët Kushtrim Mehmeti dhe Kaltrim Balaj, dramaturgët Pashtrik Brahaj dhe Florent Kurtalani, ndërsa luajtën aktorët Fitore Jashari, Mikel Markaj, Shaban
Behramaj Art Pashaj, Blendon Ahmeti dhe Laurent Pacolli. Na kemi dhënë vetëm një dimenzion të shpirtit tonë, një shkëndi të shpirtit tonë, edhe me shpirtin tonë kemi edhe me talentin tonë, sa do i vogël që është, kemi imagjinu se çka ka ndodhur në atë kohë, sepse asnjëri se kemi pasur përvojë. Po na jemi mundu me qenjen tonë me imagjinu që në rrëfimet reale që i kemi marrë, që jemi bazu në to, jemi mundu që të i qesim pa i fry, pa i eksagjeru, të i qesim sa ma reale, po me empatin edhe dashnin ton që i kemi për ta, kur e kemi kuptu se çka ka ndodhur në ato vite. E di që e ki vështirë, po ma vështirë ka qika jo në vogë. Shfaqja teatrale e Burgu Politik në kujtim të Adem Demaçit dhe Ukshin Hotit u mundësua nga organizata e Tema dhe është mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. E di që e ki vështirë,